Gjykata Elbasanit vendosi sot masën e sigurisë arrest me burg për dy rusët dhe ukrainasin që tentuan të hynin në uzinën e armëve në Gramsh pas ditën e së shtunës. Avokati i mbrojtës i ukrainasit Sajmir Visha në përfundim të seancës u shpreh se klienti të tij ju mohua gjuha zyrtare gjatë marrjes në pyetje nga trupa gjykuese. Para lidhje me klientin tim që është shtetës Ukrainës, është mahuar drejt për së drejti gjuha zyrtare e tij. Nuk mund të pyetet ai në gjuhën ruse, kur ai gjuha zyrtare një shtetës Ukrainës është gjuha ukrainase, gjë që ne kemi kërkuar dhe sot, pavarësisht se mund kuptoj gjuhën ruse, por në nenin 8 të kodit thua shprej mish që personi që është tetas i uaj, pyetet në gjuhën amtare, dhe gjuhën amtare dhe gjuhën zyrtare së gjuhën ukrajinës. Pra ne kërkuam pavlefshmërinë e deklarime që janë bërë në fazën e policisë. Së dyti, dhe dy personën e tim të tjerë, kanë kërkuar të mbrojnë nga avokat të zgjedhur, gjykata me detyrim ka caktuar avokat kryesisht. Pra dhe në rasti konkret është shkelur e drejta e mbrojtjes për avokat të zgjedhur. Nuk mund të caktosh ti një avokat kryesisht duke dëmtuar të drejtën. Lidhje me akuzat, besoj që ju e dëgjuat dhe vetë që në anë e policisë dështoi, sepse ishin regjistruar vepra penale për 5 vepra penale. Aktualisht ka ngjerë vetëm 2 vepra penale, goditje për shkak detyrës që nuk mundet 3 veta të godasin në rojt, po është vetëm një person me spray të cilët mbajnë femrat sot, nuk është armë kimike. Dhe e dyta, sigurimi të dhënave, nuk ka fakt penal që të bësh një fotografi në një objekt që nuk ka asnjë mjet sinjalistik, nuk ka fakt penal. Dhe... A ka patur në një pretendim nga anë të arestuarve që kanë patur kontakte nga shërbimi inteligjente ruse për të shërbyer në favor të tyre? I mbrojtë për me e shtetas Ukrajinës dhe në njërë kategorike nuk ka pasur lidhje me shërbimet ruse. Dërsa avokati i Mikail Zorin, rusi i cili sulmoi me spray kimik dy ushtarët shqiptar në Gramsh, ta se klienti i tij ka debatuar me roje të objektit dhe ka përdorur spray me specë djegës, pasi është ndjerë i dhunuar. Pretenduan që i kanë dhënë deklarimet që kanë dhënë atë për momentin me vendin prokurorit rrethit janë sekret hetimor dhe nuk dhanë sqarime me detaje. Lidhur me atë do t'i ngeli hetimit kjo situatë në të ardhmen. Unë jam avokati caktuar nga gjykata në momentin e parë. Ai sqarimet i ka dhënë, sqarimet, deklarimet e tij janë sekret hetimor dhe në këtë moment unë nuk mund të them asnjë gjë. Thjesht unë kam kërkuar që ndaj i mbrojtë për me ka qenë është konfliktuar, ka debatuar me dy punonjësit që kanë qenë roje, ka përdorur një spray me specë djegës siç e përdor ai në gjuhën e tij. Dhe sepse është ndjerë i dhunuar për momentin, kjo ka qenë ngjarja. Edhe këtë për këtë kanë akuzuar në bazën 237 paragrafi 5, kundërshtimi punonjësve që kryejnë një funksion publik. Kjo është